zëruar kryetar komunës Rrugës, zotni Zedi Sera. E të ruar vlazër dhe motra, sot është një ditë e bukur për ne shqiptarët struganët. Ne kemi një kandidat, Zeadin Sera, Shqiponja e Rrugës. Ne, shqiptarët e Llavonishtës, Oktisi, Podgorcas, Borovecit, 5-10 vjet durojmë maltretime, kushtërsi, vetëm për një qëllim, për Rrugën shqiptare. Ju nga tjeta Rruga im. Përshëndetje kryetar, përshëndetje ladurisht, përshëndetje velesht, dologosht, koloshisht, paum, livadhi, fërngov, kalisht, podgorc, labunisht, borovec, përshëndetje për gjithë shqiptarët në Rrugë. Shumë bukur në gjatë Rruga, ku qezi. Tu ka vetëm flamuj me shqiponjë. Tu ka vetëm shqiponja. Edhe Skënderbeu, po edhe Ismail Gjemalit. Rruga shqiptare për ne do të bëhet realitet më 24 mars. Prandaj, një mobilizim të skajshëm të gjithë ne. Ne duhet të japim mesazh më 24 mars. Të japim mesazh atyre që na tregojnë Shqipërinë dhe t'ju tregojmë se këtu nis Shqipëria. Nuk e shoh fundin e njerëzve dhe përkrahësve dhe qytetarëve tonë të cilët kanë ardhur sonde këtu. Ju përshëndes dhe ju falenderoj nga zemra. Në emrin tuaj, unë do t'jap një mesazh. Arben, kolegu im i nderuar, tërhiqu, këto njerëz kanë ardhur këtu, do t'japi një mesazh që tërhiqësh. Hajdeni me ne, me njerëzit të cilët janë në me faqet bardhë. Këtu janë njerëzit të cilën e shtuan Rrugën më 2009-ën. Dhe nuk ka asgjë burnore që të vish dhe të mundohesh të fitosh shqiptarët me atë person. Prandaj tërhiqu në emën shqiptarëve, tërhiqu dhe 24 mars ne ju sigurojmë të gjithve, pa marë parasysh, këtë kërkoj edhe për jush, ta përcillni një mesazh këtë gjithë qytetarët, te vëllezrit tonë, edhe ato të cilët nuk janë këtu. Ne kemi dalë për ta shtu Rrugën prej kthetrave të atyre që na tregojnë nga jemi. Le ta shohim vetë nga janë, historinë e vetë do dalin Karpate. Ne kemi dalë që t'i bëjmë të gjithë struganët, t'i bëjmë fitimtar shqiptarët në Rrugë. Dhe ne 24 mars të dini që shqiptarët do t'jenë fitimtar në Rrugë. Dërsa unë do t'jem kryetar i gjithë qytetarëve të Rrugës, sepse ne jemi ndryshe, ne jemi faqebardh. Zoti na ruaj. Falënderit, fitore. Falënderit. Falënderit. Të dashur Rrugan, ju jeni njerëz me fat. Besoj e dini pse jeni njerëz me fat. Nuk ka shqiptar në botë që nuk ka dëshirë të votoj për Zeadin Selën, po vetëm ju e keni këtë mundësi. Edhe shqiptar që jetojnë në Shqipëri, në Kosovë, diasporë, në Amerikë, në Evropë, në Teton, në Gostivar, gjithkund Shkup, Kumanov, Dibër, do të kishin dashur që ta kenë këtë mundësi të artë kombëtare që të japin votën për Zeadin Selën. Zeadin Sela është simbolika
e një kuadri të përsosur politik kombëtar shkollës Arben Xhaferit. Ne të gjithë mburemi me figurën e Zjadin Selës. Zjadin Sela është figura dhe simbolika e unifikimit shqiptarve drejt idesë shqiptarisë dhe kauzës kombëtare shqiptarve. Zjadin Sela ju siguroj dhe ju premtoj do tjetë figura dhe simbolika me 24 mars e rinjalljes qështje shqiptare këtu në Maqedoni. Ju lusë të gjithë që të mbështetni. Flasim me të tjerët që mendojnë ndryshe. BDI-a nuk e respekton, nuk e vlerëson, e nënçmën tërheqjen tonë prej Kërçove. Ata nuk kanë reflektim moral për shkak se definitivisht duhet ta tërheqin kandidatin e tyre prej Srugës. Ju e dini se unë e njoh shumë mirë aspektin elektoral këtu. Ata po duan që ta zvoglojnë rrezikun që në Strug mund fitoj rondën e parë kandidati Maqedon. Mund fitoj. Mirë po, jam i bindun se të gjithë shqiptarët e Strugës do të votojnë vetëm për Zjadin Selën dhe ai do të fitoj rondën e parë. Ka qenë dëshirë e të gjithë shqiptarëve që jetojnë këtu që Zjadini tjetë simbolika e rinjalljes dhe rimëkëmbjes tonë. Ka qenë dëshirë e të gjithë intelektualve, gjithë qytetarve që jetojnë Strug, që ajt jetë kandidati i cili me mënyrën si veproj, dëshmoj që ja vlen të qëndrosh vertikalisht në aspektin kombëtar. Tjeni sigurt, edhe pse një media që është hanxhare mafias antishqiptare, tha se ambasada Amerikës reagon, nuk është e vërtet. Ju të gjithë jeni të ngritur dhe e dini se memzi presin Amerika, Evropa, Shqipëria dhe Kosova që të bjenë qeveria e Gruevskit dhe Ahmetit. Dhe ju siguroj se kjo qeveri do të bjenë shumë shpejt, po këtë qeveri nuk do të arzoj opozita Maqedone, po opozita shqiptare cila do t'i fitoj zgjedhjet bindshëm. Ne besoj së bashku e vërejmë me shumë seriozitet rrezikun e kësaj politike të mbrapsht, e cila na ka përkeqësuar raportet me NATO-n dhe Unionin Evropian, e cila e ka përkeqësuar gjendjen e shqiptarve këtu, e cila aspektin ekonomik të shqiptarve e ka dëmtu shumë, dhe nuk do mend se ne gjithë bashku duhet me 24 mars me një votë fuqishme kombëtare t'ua bëjmë me dije se ditët u nëmrohen dhe zgjedhjet parlamentare do t'jenë shumë shpejt. Të nderuar vëllezër, nderuara motra, ju e dini se podeshti Veleshta e Ladorishta, podeshti Delogoshta, Koroshishta e Frengova sfitojnë gjë Maqedon këtu. Aq shumë vota kemi që do t'i mundim dyfysh. Ju uroj që t'jeni me shëndet dhe ju premtoj fitoren e Zjadin Selës dhe rikthimin skenë të kauzës kombëtare. Rrofshim!